Policia Bashkiake e Vlorës shkres drejtorive të shkollave 9 vjeçare dhe të mesme të qytetit për të bashkëpunuar për largimin e personave që tregtojnë përpara ambienteve të shkollave produkte ushqimore në orën e pushimit të madh. Në një intervistë për televizionin 6+ Vlora, drejtori i kësaj strukture Shpëtim Abedini thotë se pavarësisht aksioneve të shumta të efektivëve të kësaj strukture në ambientet përpara shkollave, ndalimi i këtij fenomeni nga një strukture vetme është e pamundur. Ai u kërkon drejtuesve të shkollave të mos lejojnë fëmijët që të blejnë ushqime tek tregtarët ambulant apo edhe tek subjektet që vinë për t'i tregtuar ato përpara ambienteve të shkollave. Ne të vetëm nuk mund të përballojmë këtë problem, pasi në qytet janë shumë shkolla 9 vjeçare dhe të mesme dhe numri efektive të Policisë Bashkiake të Vlorës është i pamjaftueshëm, tha Abedini. Drejt si shqetësim, kam disa shkresa të ardhura nga drejtoritë ndryshme të shkollave, nga shkollat Rilindja, Isa Boletini, Bamli Rustemi, janë shumë shkolla 9 vjeçare që e kanë si shqetësim. Kemi kontaktuar, kemi dërguar patrulla, por kjo nuk është zgjidhja. Kemi konkluduar që drejtuesit e shkollave në kohën e orarit të pushimit duhet që me vetë efektivin e mësuesve të mos lejojnë daljen e fëmijëve në për muret rrethuese për të marrë këto produkte ushqimore, sepse ju e dini, e kam përsëritur edhe herë tjetër në një intervistë. Në Vlorë ka shumë shkolla, po me patrullat që disponojmë ne, si Policia Bashkiake, është e pamundur të mbulohen të gjitha në këto orar. Dhe ju vetë po të dilnin me disa kamera tuaja në disa shkolla, po them është e pamundur të mbulohen me patrulla, sepse ka që efektivi. Dhe sikur të ishte mundur mbulimi i këtyre shkollave, prapë do ishte tepër e vështirë pa qenë një bashkëpunim midis drejtorive të shkollave dhe pjesës Policisë Bashkiake. Abedini thotë se Policia Bashkiake ka të drejtë të ndërmarrë sanksione në raste të tilla, por sanksionet mund të ndërmeren vetëm për subjektet e licencuara, ndërkohë që pjesa më e madhe e personave që tregtojnë pranë ambienteve të shkollave janë të palicencuar dhe i përgatisin produktet ushqimore në shtëpi. Në qoftë se këto si subjekte janë të regjistruar në deklaratin taksave, po, mund të operohet edhe me gjoba por kjo bëhet gjithmonë lidhur ngushtë me institucionet që përgjigjen për problem. Abedini thotë se një pjesë e përgjegjësisë bie edhe mbi autoritetin e kontrollit të ushqimit, pasi është ky institucion që duhet të ushtrojë kontrolle e të ndërmarrë masa nëse ushqimet përbëjnë rrezik për shëndetin e fëmijëve. E vërtet, prandaj përsëris prapë që duhet një bashkëpunim shumë i ngushtë me AKU-n për të qenë sa më afër këtyre problemeve dhe është pjesë e tyre që t'i bllokojmë dhe t'i azgjësojmë. Nuk është pjesa jonë, ne do jemi thjesht në mbështetje të këtyre. Duke parë dhe këtë fakt, ju mund të evidentoni në qytet edhe shumë tregtar me produkte si për shembull peshk, që do vi problemi i sezonit tani, do jetë një shqetësim shumë i madh dhe i rrezikshëm. Pjesa jonë është që ne t'i largojmë, sepse këta janë shqica ambulant pa identifikuar nga deklaratin taksave. Prandaj përsëris edhe një herë, është pjesë e rëndësishme dhe detyrë themelore e AKU-s që të bashkëpunojmë me ne. Ne kemi dalë disa herë me ta, por nuk bëhet kjo punë në bazë të një aksioni. Kjo bëhet në vazhdimsi. Kështu që nga ana e jonë, AKU-s nuk do t'i mungojë ndihma dhe bashkëpunimi për të trajtuar këtë si problem. Në të gjitha shkollat e qytetit Vlorës, në orën e pushimit të madh, sheh persona të ndryshëm apo subjekte që tregtojnë produkte ushqimore që nuk dihet nëse janë të kontrolluara, nëse përgatiten në kushte të mira higjieno-sanitare dhe nëse nuk përbëjnë rrezik për shëndetin e fëmijëve. Në këto kushte, duhet një bashkëpunim më i mirë i institucioneve për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi, pasi rrezikohen fëmijët e shkollave.